Kryetari i opozitës Lulzim Basha ka ripërsëritur kërkesën ndaj kryetarit parlamentit për të dorëhequr dhe për të përballur me drejtësinë mbi akuzat e ngritura nga deputeti Tom Doshi. Sipas Bashës, kryeparlamentari është nën akuzë për porositjen e dy vrasjeve, ndërsa sipas tij ai nuk mund të qëndrojë më në atë detyrë. Sot Ilir Meta duhet të ishte para drejtësisë duke iu nënshtruar procedurave të hetimit. Në vend që të trokiste ndyrë dhe prokurorisë, sepse është nën akuzën më të rëndë të 25 viteve politik, del e kapardiset para kamerave dhe synon të krijojë mjegu me deklaratat rreme dhe kriminale, akuzat mira kundër opozitës. Ai duhet t'i jap dorëheqje një orë më parë të vihet në dispozicion të prokurorisë aty ku e ka vendin që nga dje në orën 2. Sipas Lulzim Bashës, në gjithë këtë teatr kriminal, kryeministri Edi Rama zë një vend në aktorët kryesor. Sipas tij, duke qenë dëshmitar i gjithë kësaj ngjarje, ai tentoi të mbyll gojën deputetit Tom Doshi. Është ai që duhet të shkojë në zyrën e prokurorit dhe dëshmoj çfarë di për planifikimin e vrasjes së dy deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë. Alibia Edi Ramës nisi që dje në fabrikimin e disa tezave përmes medias, sikur gjoja pas ka nisur dekriminalizimin partinë e tij me përjashtimin e deputetit akuzues. Por të gjithë e pamë, ajo çfarë deshi Edi Rama të bënte ishte një pajtim, një pakt i ri, një mbyllje e sapave pra bash e kundërta e dekriminalizimit. Ai dërgoi emisarin Kok Dhima për negociata dhe dështoi. Ai dërgoi më pas emisarin Tahiri për negociata dhe sërish dështoi. Kreu i opozitës kishte një thirrje të drejtpërdrejtë për prokurorin e përgjithshëm pa kursyer mbështetjen ndaj tij. Prokurori i përgjithshëm është sot para një përgjegjësie historike për të shërbyer vendit dhe kushtetutës. Unë e inkurajoj. Ne të gjithë e inkurajojmë për hetim të plotë të thellë derisa të dalin përgjegjësit para ligjit. Në mbledhjen e grupit parlamentar demokrat mungonte deputeti Mhill Fufi, i cili është përfshirë në debatin dhe akuzat politike si objektiv për t'u eliminuar fizikisht. Kërkesën publike për dorëheqjen si kryeparlamentar të Ilir Metës, Partia Demokratike e ka mbështetur dhe në një mocion shkarkimin që është dorëzuar zyrtarisht në parlament.